Përshëndetje të gjithëve, mirë se u gjetëm në kanalin e psikologjisë shpirtërore. Dhe sikur se dini, për disa javësh le të themi, kam hapur një rubrikë ku i përgjigjem të gjitha shqetësimeve tuaja, si në aspektin psikologjik dhe në aspektin shpirtëror, në mënyrë që të gjejmë shkakun nga se na burojnë këto probleme dhe gjithashtu për dhënë një zgjidhje sa më të qartë të lidhur sidomos me shpirtroren. Unë besoj që Zoti na çon gjithmonë tek e vërteta. Ai thotë do ta njihni të vërtetën dhe vërteta do t'ju bëjë të lirë, e thotë në Bibël. Dhe nisur nga kjo moto, unë kam marrë përsipër këtë shërbes, këtë mision për t'ju ardhur juve në ndihmë. Ju kujtoj që për çdo problem shpirtëror që keni, çdo problem psikologjik, çdo ngërçë në jetën tuaj që sjellin do zgjidhje, mund të më shkruani pa hezitim tek Eno Bariami, pra kujdes Eno Bariami me r para, jo me j, @gmail.com. Dhe unë i lexoj të gjitha emailet dhe do të përgjigjem sa më shpejt që të mundem. Ky është thjesht një shërbes në emër të Zotit dhe nuk ka asnjë detyrim asgjë, këtë e bëj thjesht për të ndihmuar njerëzit sepse Zoti më thotë këtë gjë në Bibël dhe unë i besoj kësaj gjëje dhe e bëj me shumë kënaqësi. Ndaj, për çdo problem më shkruani dhe do ju përgjigjem. Ndërkohë kam një letër nga një bashkëbisedim me një djalë 19 vjeçar, i cili thotë që ka 5 muaj që vuan nga një gjendje ankthi dhe thotë që më nisi nga një shqetësim dhe herën e parë përjetova keq sepse nuk më kishte ndodhur më përpara. Pra ishte diçka e papritur. Thot gjithashtu ndërpreva dhe nga shkolla, thot edhe nga puna për shkak të këtij problemi, por tani sërish kam filluar punë. Lavdi Zotit. Unë inkurajoj që edhe shkollën tani si djali, ndonëse është e vështirë, por është inkurajuese që punën e ka nisur. Por thot më mundon shumë frika kur jam vetëm. Pra, se mos më ndodhë diçka, po më bjetë fikët në ankthi. Kur jam me njerëz të tjerë nuk e kam shumë problem këtë gjë, por kur jam vetëm më kap shumë, pra thot për ankthin. Nuk e di ku qëndron problemi për djali, tek vetbesimi thot apo te ndonjë gjë tjetër, por kur takoj disa persona që kanë besim, pra tek ta ndihem mirë dhe kur jam vetëm më kap përsëri ankthi. Simptomat kryesore janë shtrëngrimin kraharor, marrje fryme dhe rrajje të shpeshta të zemrës, të shpejta të zemrës, më falni. Unë ndërkohë i bëj disa pyetje djalit dhe djali thotë që gjithçka nisi kur pati një debat me të dashurën e tij dhe situata shkoi në acarim, thotë u shqetësova shumë dhe më filloi si ankth, rrajje të shpejta të zemrës, marrje fryme. Filloi sa vinte dhe më shtoi. Në atë moment ishte me një të afërmin e tij, thot djali. Nuk doja t'i tregoja shumë që ndihesha keq derisa ai, pra i afërmi, e kuptoi që kisha diçka dhe pasaj po më thoshte pse po vuan kaq shumë. S'më dukesh mirë dhe nga fjalët e tij që thoshte se si më dukesh, sikur si e mirë, mua, thot djali, filloi dhe po më shtoi ankthi. Edhe nga ky moment më ngeli si fiksim kjo frikë dhe ankth, thot. Vazhdoja shkoja në shkollë, por me frikë. Pastaj, sikur po më kalonte kjo situatë, deri kur një ditë, një vajze në shkollë, i ra të fikët, dhe kure pyta që qëfar kishte, më tha që kishte ankth. Dhe më kujtua, edhe unë kam pasur ankth dhe mendoja gjithmonë se në ankthit bie fikët sepse pashë dhe situatën se si ra vajza, sepse kisha në klasë dhe shumë afër dhe fillova të hyja më shumë në merak sepse i ka rënë dyert të fikët përpara klasës, thot djali për vajzën e tij, për vajzën për shoqen e klasës. Ndërsa për pjesën e vetbesimit mendoj se e kam, pra thot djali sepse babai i ka vdekur, fatkeqësisht dhe më vjen keq për këtë. Kur djali ka qenë në klasën e parë, pra kur ka qenë 7-8 vjeç, thot para 10 vitesh, thot djali dhe për herë kam ndier si vetmi. Kujdes tani ti dashur që po më dëgjon, fiksoj mirë të fjalën vetmi, okay?
po edhe të dashur miqë që na ndiqin që mund të keni probleme të ngjashme dhe prandaj bëhen edhe këto video që edhe ata që hasin probleme të ngjashme të mund të mësojnë dhe të kuptojnë shkakun, pra ta zbardhim. Këtë bën psikologjia, studimi i shpirtit. Lavdi Zotit. Pra kur babai e ka lënë para 10 vitesh, për herë kam ndier si vetmi, vetmi ë, mbajmë ta marrim shënim të, sepse kur shkoj në ambient që ka njerëz, për shembull tek teza ime, nuk kam shumë frikë. Kjo më ndodh, pra për ankthin, shqetësimin më ndodh vetëm kur jam vetëm dhe detyrohet dhe mami që vjen nga puna rri aty afër se më ndodh ndonjë gjë ndonjëherë thot. Më vjen keq për këtë. Unë dua ta kaloj si situatë, kam dëshirë shumë të madhe për ta kaluar, dua të jemi pavarur, si me para, të shkoj në punë vetëm, të dal pa të frikën se më ndodh ndonjë gjë. Lavdi Zotit, kjo është shumë e mirë si gjë që e mendon. Po nga ana tjetër më duket sikur s'do mbaroj se për herë e kam atë lloj frike sikur më ndodh diçka. Në atë kohë kur më kapi, i bëja të dyja dhe punën dhe shkollën, derisa më ndodhi kjo e ankthit dhe u shkëputa nga të dyja, sikur se tha. Kjo është e gjithë situata që më ka ndodhur. Pastaj djali përgjigjet pyetjeve që unë i bëj, sepse unë zakonisht edhe pyes për ditur edhe gjendjen fizike, pra shëndetësore si ndodhet, thot alkool nuk përdor, droga nuk pi, lavdi Zotit. Pija kafe para ankthit, thot tani kam ndërprerë për shkak të ankthit, kjo është gjë e mirë, pi ndonjëherë de kafinato. Cigare pi, thot. Kjo është një gjë që është një rezervë e madhe në këtë rast. Po do ta flasim, nuk e kam lënë akoma, thot. Ndërsa kohën e kaloj në punë, shumicën e ditës dhe pas punë pi ndonjë çaj kamomil ose dekafinato. Por rallë pi në dark, më shumë e pi në mëngjes. Unë ndërkohë po i kam shkruar djalit disa pyetje të tjera për të kuptuar më mirë gjendjen e tij shëndetësore, por edhe shpirtërore, pra e pyes edhe në lidhje me besimin. Dhe djali pyet që thot, më falni, përgjigjet që ka 4 vite që e pi duhanin. Ndonjëherë konsumon 20 cigare në ditë, ndonjëherë 10, thot, varet kur mërziten pi më shumë. Kjo është ky është diçka që duhet të flasim. Dhe nuk jam i qetë, thot, nuk pi shumë. Dhe kur jam i qetë, më falni, nuk pi shumë. Dhe cigare më jep ndonjëherë si marrje fryme dhe lodhje këputje trupi, pra. Këtu i ka dhënë përgjigjen vet. Pastaj flet për të tjera detaje në lidhje me vajzën që kanë 3 vite bashkë, në lidhje me xhaxhain. I përket një besimi. Ka besim që Zoti do kujdeset, Zoti dëshiron thotë që të kujdesesh për veten, për familjen, mos t'i japësh rëndësi mendimeve negative apo veseve, siç mund të quhen në gjuhën e festot. Dhe unë në teori i di këto gjëra, por thjesht nuk i zbatoj dot, sepse në momentin që më ka pankthi, kam atë frikën se më kalon, kam atë frikën dhe më ndalon që ta bëj kur më ndodhin simptoma si marrja e frymës apo rraja e zemrës. Por besoj shumë, thot djali, që Zoti mund të ndihmoj, sepse ai e ka përcaktuar gjithçka para se të vinim në jetë. Dhe sa do të mbrohemi apo të gjejmë mbështetje tek njerëzit të tjerë, do ndodhi caktimi atij. Lavdi Zotit. Edhe këtu mund të flasim pak, se besoj se është me rëndësi. Por se di, më jep siguri kur jam me persona të tjerë, thot, me persona që kanë besim, dhe kur jam vetëm, edhe këtë mbajmë, persona që kanë besim, që do thot persona të afërm. Pra vetmia një, persona të afërm dy. Pra le ti mbajmë mend këto ose ti shënojmë, djali mund edhe ti shënoj. Dhe kur jam vetëm nuk ndihemi sigurt për nderë më ndodh kjo gjë. Pastaj ne flasim, sa i më thua që e di që përket një besimi tjetër, thotë je katolik. Unë i shpjegoj, i them lavdi Zotit, nuk jam katolik. U them si katolicizmi, muslimanizmi e tjera për mua janë fe, kurse krishterimi, domthonë çfarë Bibla mëson është besim. Është besim dhe është tjetër gjë. Të paktën në gjykimin tim dhe i shpjegoj që unë nuk jam një njerëz që prirem drejt feve. Unë jam një njerëz shpirtëror, lavdi Zotit, sepse Zoti më ka thirrur. Pra ata që më kanë ndjekur dhe video të tjera, thjesht edhe unë kam hasur vështirësi të ndryshme në jetën time, ndonse kisha një sukses të madh financiar, po edhe sukses në shumë gjëra të tjera, si në martesë, në shumë gjëra të tjera, lavdi Zotit. Por ndjeja të bushllikun shpirtëror dhe jeta ime kishte shumë probleme. Po kur fillova të kërkoja Zotin, fillova të lutesha, Zoti ju përgjigjë lutjeve, ka kryer diçka të edhe të mbinatyrshme në jetën time, e kam ndarë në video të tjera.
Deri sa më qoj pasaj tek fjala e ti, me copza copza më vinin dhe në ëndër ajo. Deri sa mora Biblën pasaj hapa dhe ato që kisha parë në ëndër, lavdi Zotit. Zoti mi sqaroi dhe me të vërtetën e ti, me të vërtetën e ti që është fjala e ti, Zoti më ka shëndëruar dhe në fakt dhe Jezu Krishti në fund këtë thot, shëndëroi jo atë thot me të vërtetën fjala jote është e vërteta. Prandaj un kam hapur të kanal në mënyrë që në dritën e Zotit, pa paragjykime, pa madje ti do doja ti shmangë dhe debatet fetare sepse nuk të çojnë asnjë gjë. Këtu jemi vetëm për ndihmuar njëri tjetrin dhe un do ndaj me kënaqësi se çfarë mendoj se thot Zoti, po edhe përvoja ime si një këshillues dhe trajner i zhvillimit personal dhe profesional, nisur nga parimet e psikologjisë aplikuara, se si mund ta zbardhim këtë gjendje, le të themi problematike që po kalon ky djalë, të cilin e përshëndes dhe Zoti ta bekoj. Le t'i marrim me radhë. Pra, thot ka 5 muaj që i zgjat ky ankthi, kemi të bëjmë me një ankth kronik, dhe që do thot është bërë i zakonshëm, pra trupi është mësuar me këtë gjëndje, dhe është bërë normal për trupin. Por thot, ky shqetësimi ka ardhur për të parë, sepse përjetoj një keshë një ngjarje që nuk ishte ndodhur më përpara. Dhe në fakt djali e shpjegon më pas që kishte pasur një debat me shoqen e tij për çështje xhelozie dhe djali shpreh që ajo e pranoi fajin, pra vajza, dhe djali e fali. Lavdi Zotit, kjo është një gjë shumë e mirë dhe tregon që djali ka një zemër shumë të mirë. Dhe për këtë e përgëzoi dhe Zoti ta bekoi atë. Të falësh është hynore. Madje edhe Krishti kur ishte në kryq tha fali o atë sepse nuk din sa ç'bëjnë. Kur tjerët e kryqëzonin, e pështyrin, e poshtoronin, prandaj të falësh është hynore sepse Zoti na ka falur që të gjithëve, ë, me anë të Jezu Krishtit në këtë rast. Flasim për Biblën. Dhe çfarë ndodh, domethënë, ndodh pastaj që thotë ndërpre ky shqetësim, s'po i lexoj me radhë për efekoe, ju shtua më tepër kur takoi një të afërmin e tij, që ishte një njerëz shumë i afërt, më i rritur, le të themi, dhe ai po i thoshte që nuk je mirë, nuk të shoh mirë, ëh, dhe djali në këtë rast pati një agravim të gjendjes së tij shëndetësore. Dhe simptomat që jep kjo gjendje ankthi janë shtrëngimi krahror, thot marrje fryme dhe rrahje shpejta zemrës. Pa përveç se ankthit, këtu duhet shtoj që keni dhe sulme paniku, a? Keni sulme paniku. Tani, nga se burojnë këto sulmet e panikut, sulmet e panikut? Burojnë kur kemi shumë frikë nga e ardhmja. Dhe mbi të gjitha kur e ardhmja na shfaqet e paqartë, pra misterioze, a? Misterioze e errët, por mbi të gjitha sikur para ndjejmë që diçka e keqe do ndodhi, diçka e keqe do ndodhi dhe do përjetojmë dhimbje shumë të mëdha, të ngjashme me dhimbjet më të mëdha që kemi provuar ndonjëherë. Tani, nga se shkaktohet frika dhe dhimbjet na boshllëku. Por këtu do dalim çik që ta sqarojmë pastaj. Tani ku duhet të dalë, domethënë, që ta përmbledhim këtë situatë dhe mos të zgjatem për efekoje, por të shojmë thelbin. Djali thot me të drejtë që mund ta kem të mungesë sot vetë besimi që von ai, sepse kur ka qenë në klasë të parë ka humbur babain. Ëh, dhe pasaj thot, sa herë që jam në vetmi, më kap kjo gjendje ankthit, po kur jam me njerëz të besuar, ëh, më falë, kur jam me njërës të besuar, po më falë, ndihet mirë. Po kur është në vetëmi, e ka pankthi, paniku, e kështu me radhë. Tani që ndodhë, leta marim qik shtruar. Gjithë burimi në këtë rast, ajo që ka unë mendoj, pra po flasë gjithmona pikpamja ime, dhe pikpamja ime është mbi të gjitha shpirtrore. Shpirtrore, pastaj emocionale, pastaj mendore, pastaj fizike. Po që të katërta këto janë të lidhura. Por burimi është shpirtëroria, sepse është vetë kërkimi i shpirtit që do thotë psikologji. Burimi në këtë rast është humbja e babait. Shumë psikologë thonë që
bazat, le të themi, të shëndetit ton dhe të formimit ton të personalitetit janë kryesisht në fëmijëri. Dhe unë besoj kësaj gjë, pra në fëmijëri ne brumosemi për herë të parë. Mendja jonë është e pashkruar dhe çdo informacion që ne marrim në fëmijëri është informacion që vë në një farë mënyrë themelet tek ne. Prandaj edukata në familje është shumë e rëndësishme, edukata shkollore e kështu me radhë. Shkollore përfshihet çerdhet, kopshet e me radhë, shoqëritë që frekuentojmë me radhë. Pra burimi i parë është humbja e babait. Çfarë ndodh tani? Djali ka humbur babain, fatkeqësisht, për të ardhur keq, por është diçka që e përjetojnë shumë të tjerë, nëse u ngushëllon kjo gjë. Dhe çfarë i ka sjell humbja e babait? I ka sjell vetmin. Por nga ana tjetër, humbja e babait ishte edhe e papritur. Pra ishte diçka e papritur që i ka sjell vetmi. Nga vetmia e ka sjell vuajtje. Okej? Okay? Çfarë ka përfaqësuar babai për të? Ka përfaqësuar një njerëz të afërt që ai ka pasur besim. Patjetër sepse është babai. Është babai. Dhe sa e kuptojmë këtu nuk është nevojë atë të sqaroj pse janë lidhjet me babain e me radhë. Kështu që burimi i parë është ky, domethënë, kjo ngjarje është plaga e parë që djali ka marrë, që në fëmijëri. Dhe i ka lënë pasoja. Dhe i thotë ka mungesë besimi. Edhe këtë e besoj pjesërisht sepse fëmijët, sidomos djemtë që rriten pa tatin e tyre, kanë një mungesë referimi ndaj nuk do thosha mungesë burrërie, nuk është mungesë burrërie fjala e dur, por na mungesa e figurës atërore nuk e kanë shumë të qartë se si funksionon burri, se si funksionon burrëria. Dhe ne dim që burrëria është shenja e forcës, e vetbesimit. Kështu i ka bërë Zoti, grat i ka bërë më të ëmbla, më të brishta, burrat i ka bërë më të fort, pak më të ashpër në natyrë. Kështu që në rastin konkret, djali ka gjasa të jetë më i butë se ç'duhet, ndoshta, ose le të themi e ka më të vështirë të marrë vendime vetë. Pra, dhe këtu varet edhe shkaku që ai është i varur nga të tjerët, pra gjithmonë në rastet më të shumta sikurse ai shprehet, e ka të nevojshme që të shoqërohet me njerëz të tjerë të besuar që të ketë besim. Pra kështu i rritet vetë besimi. Pra është në një farë mënyre i varur nga të tjerët sepse ka mungesën tek vetja e tij. Dhe edhe këtu shkaku, të paktën në 50% të rastit është rritja e tij që na mosha e vigjilis, pra që është 70 vjeç thotë djali, deri më sot që është mos gaboj 19 vjeç. Pra janë mbi 10 vite që ai është rritur pa referencat e burrërisë. Pra nuk ka marrë atë edukatën e burrërisë. Jo detyrimisht babait edukon për burrëri, po duke qenë me babain, duke turma me babain, ne mësojmë, pra fëmijët mësojnë, marrin informacion dhe fillojnë dhe ata të ndihen burra, të sillen si burra e kështu me radhë. Pra ky është shkaku i parë, domethënë. Dhe çfarë ndodh tani? Ky i ri duke pasur këtë mangësi, unë po i shkoj burrërie vetëm për ta kuptuar më saktë, sepse janë terma shkencorë që nuk dua t'ju ngatroj. Po them mungesë burrërie, ëh, po jo se djali nuk është burrë, është burrë, te Zoti ta bekoj, por nuk ka të vetbesimin që duhet ta ketë një burr i fortë, ëh, kështu që mungesa e burrërisë një na humbja babai dhe dyta një humbje befasishme, pa pritur, që atë e ka lënë i ka dhënë ndjenjën e vetmisë, pra i duket sikur ka ngelur vetëm, i braktisur dhe pa forcë. I braktisur dhe i dobët, pa forcë. Këtë kuptoj unë nga rrëfimi i djalit se si ndihet ai shpirtërisht. Tani patjetër djali mund të ketë të tjera gjëra, mund të më të korrigjojë, por unë këtë shoh nga ai sa kemi folur. Nga ky dialog që kemi shkëmbyer. Dhe çfarë ndodh tani? Djali rritet, njihet me një vajzë, shoqërohet me të, kanë një lidhje dhe në një moment caktuar sheh që edhe vajza kryen diçka që djalin e bën të dihet xheloz, por më tepër se xheloz, djali ka frikë se mos e braktis edhe vajza.
Dhe në qovë se vajza do e braktiste, a i do ndjetë dy fish i braktisur. Pse? Sepse vajza me cina i ka një lidhje 3 vjeçare, futet në kategorin e njeriu të besuar. Pra njeri besuar ishte babai, i shkreti, ndroi jetë. Djali ka përjetuar si kur është braktisur dhe është lënë vetmi, pa forcë. Në qovë se dhe vajza, që është po njëri besuar, e braktis, a i duhet përjetoj dy fish braktisjen dhe humbjen e forcës. Dhe kanë debatuar, është jetësuar dhe nga kjo pik, ati është shtuar bara, i shtuar shqetësimi, i shtuar ngarkesa emocionale, dhe fuqia e tij që buron nga shpirti, fuqia jonë shpirtërore, sepse na e ka dhënë Zoti, nuk e kemi ne. Pra fuqinë, energjinë na e ka dhënë Krijuesi. Fuqia e tij është ulur këtu, sepse i ka humbur besimin, ndjet i vetmuar, ndjet bosh, është kryer ky vakum i madh, dhe sa më madh jet vakumi, aq më madhe është frika, sepse nuk ka energji, nuk ka fuqi. Dhe jo më kohë thot ai, gjithçka ka nisur këtu, thot, dhe unë besoj te kjo gjë. Këtu ka nisur sepse ai është ka pësuar një goditje të dy fisht shpirtrore. Nga vajza që hynë dhe njërës dhe besuar dhe a i është trëmbur se a mos e braktis. Pra ndaj ka reaguar, pra nuk është më tepër gjelozia se sa frika ndaj braktisjes. Dhe lavdi Zotit e ka falur, kam vazhduar e latën, por që ndodhë, kur shkon të njëri afërm, që është njëri shumë i afërm, edhe i lidhur me babajnë e ti, a i thotë që ky njeri në dashamirësinë e tij, në shqetësimin e tij, dhe kjo kuptohet sepse duket që është njeri që kujdeset shumë për të, njeri që duket shumë i afërt në letra që djali shkruan dhe që është kujdesur për një kohë të gjatë. Ai e pyet me pa të keq, le të themi, e thotë, "Ora nuk të shoh mirë, çka ke, pse ka shqetësuar kështu me radhë?" Dhe çfarë ndodh tani? Djali që ka pësuar atë goditjen e dytë në psiqikën e ti, nga vajza, në vënd që të gjenë një ngushëllim, një qetsim, një diçka, gjenë disa fjalë që nuk e inkurajojnë. Pra nuk e inkurajojnë, nuk i thonjë për shumë, po të shke, mos e vri mëndje në shketi, s'ka problem, unë ti duke shmiri, e mirë, vazhdo, pa problem, po gjenë të kundërtën. Pra pavarësi se personi afërt është nisur ta ngushëlloj, por duke që një brez tjetër, ne dim si ne shqiptarët si flasim e si sillemi. Do njëremi të nxituar, do njëremi të pakujdesshëm, edhe pse nisemi për mirë. Dhe ky person i afër ka ngarkuar më tepër akoma, pra ja ku ka shpësuar dhe goditja e tretë, sepse është dekurajuar nga personi i tretë. I ka thënë që nuk të shoh mirë, nuk të shoh mirë, nuk je mirë dhe djali tani veç frikrave të braktisjes, të vetmisë dhe të pafuqisë, merë dhe një tjetër mesazh që ti po, je i pafuqishëm, ti nuk je mirë. Pra gati-gati je i sëmur, je i humbur, je i mbaruar. Ky është mesazhi, flas çfarë djali ka marrë në pavedi, pra po e them nuk po paraqyqoj djalin, po them çfarë ndodh në pavedien ton, në botën tonë shpirtërore, jo në atë që ne e shohim, çfarë ndodh në botën e padukshme. Dhe çfarë ndodh tani? Thot, kur ai më thoshte se si më dukesh si e mirë, mua më shtohej ankthi. Dhe është e vërtet, është tre fishuar ankthi këtu. Okej? Okay? Pra i pari është nga e kaluara, ka humbja e babait, personit më të afërm, e dyta nga frika e braktisjes së vajzës dhe pabesia që ai ka perceptuar, së treti nga gjykimi dhe dekurajimi që ka pësuar te kjo situata tjetër. Më shtohej ankthi, thot, dhe në ky moment më ngeli si fiksim kjo frikë nga ankthi, thot. Dhe mirë kjo tani, po ja kushtohet dhe një e katërt. Djali shkon në shkollë dhe një shoqe klasës, ai thot i ka rënë dy herë të fikët nga ankthi. Tani, pse djali ka frikë nga të fiktit? Nuk besoj se është vetëm i të fikti, por është më tepër ajo që tham. Djali shpreh këtu që në fillim që thotë ishte diçka e papritur. Tani, e papritur, po e përsëris shpesh, por është vetëm për çështje psikologjike, e papritur ishte humbja e babait. E papritur ishte, le të themi, pabesia e shoqes, e të dashurës.
I papritur ishte dhe reagimi i personit të afërm që nuk e inkurajonte, por e dekurajonte. Tani, ja ku delin tjetër e papritur, rasti i shoqes klasës që i rëfen që nga ankthi mua më bjet fikët. Dhe djali këtu nuk disha të presi më, sepse është 4 fish ngarkuar, pra nuk është një fish, 2 fish, 3, është 4 fish ngarkuar, dhe s'disha të presi më, dhe me të drejta i ka frikën e shëndetit të ti. Thot gjithot papritura që ndodhin, fillon të bindet që nuk jam mirë, nuk kam fuqi, nuk jam në rregull, dhe nuk është udi që në pavedinë tja i mendoj se në ankthi, mund të edhe ta mendoj, por mund mos edhe tjeti vedishëm, që në ankthi i mund të humbasi dhe jetën. Dhe në qovë se kjo është një frik akute, është një frik shumë e nivelit lartë, dhe unë e besoj sepse është 4 fish i trysnuar. Dhe jo më kota i thot dhe simptomat që janë shtrëngrimi e kraror, marrë frime, rajë zemre shpejta. Tani, këto simptoma vinë nga një... Tani vjen keq po tregojmë kaq i hapur, por më tepër për çështje profesionale, por mbi të gjitha dashamirësie, duhet të themi të vërtetën. Thash të vërteta, e vërteta na bën të lirë, thot Zoti në Bibël, vetëm e vërteta. Pa vëngishtin në plagë tjetri nuk shërohet. Kur kemi të themi kancer në trup, pa na vënë bisturinë mjeku të na operojë, nuk shërohet kanceri. Kështu më mirë të dhëmbje vërteta dhe të shërohemi. Pra 4 goditje dhe ja ku vjen goditja e 5. Goditja e 5 është në mos gaboj 4 vite që djali pi cigare, pra konsumon dyhan. 4 vite, po. Dhe duke llogaritur që ai është 19 vjeç, pra i ka filluar dyhanin 15 vjeç. 15 sapo ka mbaruar adoleshencën. Tani nuk e di kush është shkaku më i madh më i vogël, por me siguri duhani është një shkak shumë i madh. Shumë i madh. Dhe në situatën që djali është, jo vetëm që nuk po e ndihmon, por duhani e shkatron. Duhani, dashur miq, dashur Zoti, mund të bëjë edhe një video tjetër në lidhje vetëm me duhanin. Po ti ishte vetëm duhan, siç e mbillin në njërë gjyshri ta në përfusha dhe e thanin edhe e prinin e ty mostin. Po ti ishte ashtu, është gjysma e të keqës. Duhani që ne pim sot, çfar do lloj marke, nuk është tërsisht duhan, nuk është i pastër. Po ka shumë përbërëri aty brënda, duke shtuar nikotin të shtuar. Nikotin, që është e barazvleshme i ndodhi droge. Pse? Sepse industritë e duhanit duan që ti të drogohesh, të varesh nga duhani, të kryesh varësi dhe të blesh akoma, sepse duan parat. Katran, ka karbon. Tani qa them të përmend të tjera, mjafton nikotina, pra le themi drogë, katran, karbon, pra drogë dhe helm. Helme janë që gjitha, kimikate. Dhe pjesa me madhe këture kimikateve është që të tjapin djesin se ajo të qetson për momentin, pra lëshon një lënd, pra tymi lëshon kokriza që bashkohet me pështymën, kalon në për organizmin ton mushkëri e gjetk, derin stomak dhe t'jep një loj ndjesie si kur të qliron, si që kanë ilaçet, si që kanë drograt. Por në fakt, ajo nuk të qliron, pa ajo të përkejson, sepse është kimikat. Dhe kam thënë dhe në video tjera që stomaku gjithmon prodhon një lëndë, që sa herë që jemi në stres, dhe kjo lëndë gjithmon na kërkon, na shtymë që të konsumojnë sa më shumë ushqim, kur ne konsumojmë dyhan, kjo lëndë i stomakut bëhet në formë më të madhe acidi. Pra bëhet një acid më i fort dhe gati helm. Kështu që në këtë rast, çfarë do i sugjeroja djalit? Së pari njërë ta kuptoj që këto janë shkaqet nga i vjen kjo gjendje, dhe shpresoj që duke ditur shkakun, burimin nga i vjen kjo gjë, mund të filloj të jetë i vetëdijshëm tani, ta therrasi ndërgjegjen, ose si sot populli të therrasi mendjes, dhe mos të ketë më frikë. Mos ketë më frikë sepse
probabiliteti që të vdesësh në ankthi është shumë i ulët, nuk ka ndodhur ndonjëherë personi të vdesë në ankthi. Rënja të fiktit varet, vajza mund ta ketë në ankthi, por ajo aq di, mund të ketë të tjera gjërat, mund të ketë anemi për shembull. Ne nuk e dim, pra duhem parë të gjitha shkaqet. Nuk besoj që është vetëm ankthi që simulon rënjen e të fikt. Po edhe po të ratë fikt, nuk është fundi botës. E rëndësishme është mos të kesh frikë. Jeta gjithmonë na plas, po e flas kështu shkoqur, na përplas me situata të panjohura, të papritura. Por njeriu nuk duhet të ketë frikë. Dhe çfarë do këshilloj është sa më shumë i vetëdijshëm për situatën që je, nga të buron, dhe tashmë e di nga të buron. Kështu që thirri logjikës, thirri arsyes, dhe mendoj që nuk është e drejtë të kesh frikë, nuk me frikën nuk zgjidh gjë. Sepse ajo që ka ty të trëmbë është e panjohura. Atëherë ja ku e një tani. Tani e ke të njohur dhe unë po të them nuk ke për të vdekur në kjo gjë. Nuk ka për ndodhur asgjë e keqe, jeta vazhdon. Ama ka vetëm një diçka të keqe, që është duhani. Duhani po në qoftë se do ta përkeqësosh gjendjen, do të përkeqësosh ankthin, do të përkeqësosh gjendjen e stomakut, të zemrës, dhe të kesh pasoja dhe kur të rritesh, pasoja që do të japin smundje të tjera kur të rritesh. Tani i ri dhe trupi ka energji. Po kur fillon ngjitesh te 40-at dhe kalon 40-at, të gjitha këto dëmtime që cigaret jep tani do të japin më pas. Ktu të flas hapur me dashamirësi. Vetëm një gjë ke në dorë, lër cigaren. Lëre sepse tani e di që janë ato drogra që industrit fusin aty që ty të bën ndihesh mirë. Po në fakt e di çfarë bën ndihesh mirë ti kur ne thithim cigaren, ne thjesht marrim frymë thellë. Pra marrim frymë thellë dhe kjo na qetëson, nuk ti qetëson cigaria. Kështu që fillo bëj ushtrime frymarrje. Merru me pak sport. Merru me diçka të vlefshme dhe lëre cigaren. Ndërsa për sa i përket besimit, do të inkurajoja me 2-3 gjëra. Sepse shoh që një njerëz që thotë beson te Zoti, patjetër, uroj që Zoti të ketë sjellë që ne të lidhemi dhe të flasim, jo sepse meritoj unë dhe kam bërë unë diçka, por t'i atribuojmë Zotit. Zoti na lidhi që ndihmojmë njëri tjetrin. Ky është vullneti i Zotit. Pra Zoti nuk kërkon thjesht të kujdesesh për veten, siç ti shkruan. Pra e ka dhe këtë, Zoti kërkon të kujdesesh për veten. Por Zoti, të paktën në Bibël, na thot kujdesemi dhe për tjetrin. Ai sa varet na ne të kujdesemi për njëri tjetrin. Dhe urdhrimet e tij më të mëdha janë duaja e Zotin, Perëndin tënd, me gjithë zemrën tënde, me gjithë mendjen tënde, me gjithë shpirtin tënd dhe me gjithë forcën tënde. Ky është urdhrimi më i madh. Të duam Zotin. Dhe urdhrimi tjetër, thot Zoti, është duaje tjetrin njësoj si vetjen tënde. Dhe nuk ka urdhrime më të mëdhaja se këto dyja, dhe këto e plotësojnë gjithë ligjin e Zotit. Kështu që kjo ishte pare që do të thosha. Po pa tjetër, të kujdesesh për veten, të kesh një jetë familjare të rregullt, po të duash dhe tjetrin. Madje Zotin Bibël thot të duash dhe armikun, të lutesh për të, ta bekosh ata. Dhe nëse armiku yt ka uri, thot, jepi të hajë, nëse ka etje, jepi të pi. Sepse kështu do ngrumbullosh të ngjitë ndezur në kokën e tij, që do thuat, kështu ja prezanton Zotin, dhe Zoti mund ta shpëtojë edhe armikun tënd. Mund të jetë vrasës, mund të jetë kriminal, nëse ai kthehet te Zoti me gjithë zemër, pendohet, ai mund të shpëtohet dhe Zoti ja fal. Së dyti, çfarë mendoj që mund të rregullohet për njerit të Zotit? Këtë po jap si këshill edhe për ata që na ndjekin, që kam besim, po që dashur pa dashur mund të kryen diçka që Zotit nuk i pëlqen. Zotit thot që gjithçka që bëhet duke mos ju bindur fjales e Zotit, pra si që thamë, për shumë, duaj tjetërin si veten, në qovë se në nuk e duam tjetërin si veten, nuk për i bindemi Zotit. Të pakten Zotit të Biblës. Dhe unë besoj që a i është Zotit vërtet. Në rasin konkret ju thoni keni një lidhje, le të themi dashurie.
Tani unë e di që këto mund të ngullojnë qik si demode, si dalja nga koha e kështu me radhë. Unë kam qenë vetë një njëri që nuk i dija këto gjëra dhe kam bërë shumë gabime. Prandaj jeta ime, ndonë se kisha para, e kisha sukses, e zhdo dhe gjë, po shkon të drejt shkatrimit. Pa e kuptuar dhe Zoti pati mëshirë. Në rasti konkret, ju flisin për një lidhje jashtëmartesore. Dhe që ndodh tani, lidhjet të tilla, Zoti i quan si martesë. Pra le themi kur një çift bashkohet, pra fizikisht le themi, zëre se ka konsumuar martesën. Kështu që në rastin tuaj, është edhe kjo gjë që duhet ta konsideroni. Sepse sikur se shikoni, po ndodhin probleme në lidhjen tuaj. Pra probleme të papritura, thotë ju. Pse po ndodhin këto probleme? Unë besoj ndodhin sepse nuk ke bekimin e Zotit, se nuk po bën gjën e duhur. Gjëja e duhur është ose të martohesh me atë vajzë dhe të kesh një lidhje serioze, një lidhje ku mund të investohesh, ose të fejohesh, më falni që përfshihet njohja dhe familjarëve të bëhet diçka serioze. Por ama duhen shkëputur relatat fizike, marrëdhëniet fizike. Sepse ligji i Zotit thotë që marrëdhëniet fizike duhet të ndodhin dhe të kenë bekimin e Perëndisë. Kur jeni të martuar si çift ose të martuar le të themi, dhe lidhja mund të vazhdojë pa pasur kontakt fizik kur jeni të fejuar. Po kur nuk jeni as të fejuar, as të martuar dhe tani nuk e di në çfarë faze keni vajtur ju në lidhjen tuaj, Zoti ta bekoj atë lidhje. Unë patjetër që dua vetëm të mirën. Por çfarë ndodh kur nëse keni kaluar fazat, keni konsumuar gjërat me vajzën pa qenë të fejuar, pa qenë të martuar, atëherë duhet pasu kujdes sepse ekziston rreziku që lidhja mos të ketë bekimin e Zotit, mos të shkojë mirë pra. Kështu që këto janë sfidat e jetës, njeriu duhet përpiqet të rregullojë gjërat. Atëherë një tham, duhet të rregulloni shëndetin fizik, të lini cigaren. Zoti në Bibël thotë trupi juaj është tempulli i frymës time. Dakor, ti flet krishterëve. Por unë besoj se Zoti i flet të gjithë krijesave të tij kur thotë trupi yt duhet të jetë të paktën tempulli ku unë banoj. Sepse Zoti është frymë, thotë Jezu Krishti, Perëndia është frymë. Dhe ai thotë kjo frymë banon te tempulli. Atëherë kur ne e shkatrojmë të tempullin ton me kimikate, me drogra, me helme, janë helme, më besoni, cigarja është helm. Atëherë ku bëhet prap një mëkat pa e ditur dhe nuk do kesh bekimin e Zotit në shëndetin tënd. Siç dhe po ndodhin gjërat në gjashme. Njësoj dhe me lidhjen është e njëjta gjë. Në qoftë se kryen të fundit të parën, atëherë duhet pendohesh dhe të kthehesh të bësh gjën tamam, që të kesh bekimin e Zotit edhe në lidhje. Dakor? Nuk po e zgjas më, por do duhet të mbyllja me diçka të fundit që lidhet me humbjen e tatit tuaj. Zoti na tregon në Bibël që ai është ati ynë, është babai ynë. Jezu Krishti që ne të krishterët besojmë që është Zoti i ardhur në formën njerëzore. Pra thamë Zoti është frymë, fryma erdhi tek Maria, këtë e di çdo fe, edhe myslimanizmi, të njëjtën gjë mëson, pra fryma e Allahut thonë ata erdhi tek Meriemja, Maria, lindi Isan. Tani kur fryma që është Perëndia, që është frymë thot Bibla, vjen tek një grua virgjëresh dhe kjo lind një njeri. Kush është babai i këtij njeriu? Po nuk ka baba sepse është vetë Perëndia. Prandaj i quhet biri i Perëndisë në Bibël. Dhe ky thot Jezu Krishti, Zoti, thot jeta e përjetshme është të njohin ty o At, thot, të vetmin Perëndi dhe Jezu Krishtin që ke dërguar. Por i thërret At. Me këtë Zoti na mëson që vetë Zoti Perëndia është Ati ynë, është babai ynë. Tani thash, nuk do ta përzi me fe, por mendo për një çast. Që ai Perëndi është babai yt, është babai i të gjithëve. Dhe atë dashuri ka për ne. Na ka quajtur bitë ta, do bitë e tij.
Kështu që mund të keni humbur babain tuaj fizik dhe më vjen shumë keq dhe Zoti pas mëshirë. Por ama mos harro që kemi që të gjithë një baba qellor. Atin ton qellor. Dhe di çfarë thot ai në Bibël, thot unë jam Perëndia i jetimëve. Që do thotë është më afër jetimëve, është më afër vejushave. Është shumë afër me ta. Kështu që unë uroj që këto fjalë të ngushëllojnë dhe të ndjesh afërsinë me Zotin. Dhe këto gjëra që ke për të rregulluar si cigaria ose lidhja ose mospasja e frikës, edhe mospasja e frikës. Si ju thoni që besoni dhe jeni ndiqni një fetë caktuar, por nëse keni frikë, ju tregoni që nuk i besoni Zotit. Më falë që po flasë, që po flasë si vlaj vlajt. Në kuptime mirë të fjales. Ku ka besim, nuk ka frikë. Ku ka frikë, nuk ka besim. O besimin, o frikën. Kështu që këtë dua t'ju inkurajoj, besoni që Perëndia është ati, ma di është Perëndia jetimve, dhe ai ju do të mirën. Ai do që të gjithë njerëzit ta njohin atë dhe të vinë njohin atë vërtetës. Dhe ky Perëndi thot mos ki frikë, sepse unë jam me ty, thot në Bibël. Ma di një varg shkruan që edhe sikur të ecja në luginën e hijeve së vdekjes, unë nuk do kisha frikë, o atë, thot o Zot, sepse ti je me mua, pra i referohet Perëndisë. Kështu që mendoj që në çdo çast Zoti na shikon, Zoti na dëgjon, Zoti na di çfarë po mendojmë, na e di zemrën dhe punon nëpërmjet gjithë secilit, na çon në njërë saktuar në moment saktuara që ne ta njohim atë. Kështu që uroj që këto përgjigje të kenë ndihmuar, të kenë ngushëlluar dhe të sjellin sa më afër Zotit, sa më afër të vërtetës që do të bëjë të lirë, të çlirohen atë cigaria, të çlirohen Afrika, të të shirojnë nga gjërat e nxituara dhe të të shënë një jetë më të paqtë e më harmonike. Dhe uroj dhe shpresoj që të avjosh punën, po të avjosh dhe shkollën dhe jetën tënde të ndërtosh mbi parimet të forta dhe të bëhesh i fort. Je i fort, je burr dhe bëj gjithçka me dashurinë e Zotit. Bekime dhe amen.